Edhe Kurani s'është elbi Ramazanit. Allah, Allah. Edhe Kurani nuk është thelbi i Ramazanit. Edhe Kurani është sebebi që na qenë ke ai që na krijoi. Edhe Kurani është vënë një sebeb për të na çuqë i madh i Zotit që na ka dhënë jetën. Në fakt, vetëm Ramazani në nxjerr pastër edhe na bën siç na kërkon i madh i Zotit. Ka thënë një të vërtet madhe, pejgamberi Allahut Muhammedi alayhis salam, tha dy gëzime i ka agjërusi. Një tha, kur vjen iftari, ka bën një vepër të madhe. E dyta tha, kur takoj Zotin ditën e gjykimit. A e di pse? Në Ramazan bëhemi musliman dhe muslimane të vërtet. Për Zotin po. Na ka hije sabah. Njeti që vem mëngjes. Si do shpëtoj rinia nga makjatët, nga kafet, nga bisedat e kota. Ramazan pra, që më gjesë që është mi qëllim. Ka një sifir të begat, fal një sabat shëndosh. Vend një njetë të madhë për gjithë ditën. Nuk t'i kanë dita kotë, nuk t'i kanë sekondi kotë, ta vlerëson dhe ta person i madhi zotë. Por ka thonë, s'pa anushim, begat ofti i madhi zotë për respekt. Kujt, madhi zotë, për respekt ati që t'ka kryuar. I largu pijes edhe bashortes. Dhe bashortja bashortit, po, s'ka vler. Profeti alayhis salam ka thonë, nuk ka vler. Në qofë se len ushimin dhe pijen, nuk len fjalën e keqe dhe veprimin e keqe.